dhe t'jam Drane Mitaj prej Vërmushit, lind e rrit në Vërmush. Tashna këtu më mojmë si fshati ma blektëri e bujësi këpake. Me blektëri më pojmë edhe Mishavinë, aja është një produkt cilësor i mirë. Ata hanë edhe Mishavinë ashtu, hanë edhe djatë zimë, e banë edhe byrek, e banë edhe laknur, e banë qësë se dush, ashtë. Ashtë ishtë shumë i rëndësishëm, me fjallë për zonën tona. Mishavinë, millet lupa dhe dilnje. Administrative e vogël në malsinë e madhe. Por, natyra i ka falur Kelmendit bukuri dhe atraksione të shumta natyrore, por nuk mund të lëm anash traditën, vlerat të cilat janë shumë të veçanta. Produktet unike të Kelmendit nuk mund të gjenden askund tjetër. Një ndër këto produkte kaq të veçanta lokale të Kelmendit është djathi Mishavinë. Mishavina është e veçantë për shkak të kullotave të larta alpine, të cilat janë të mbushura me dhoje të ndryshme bimësh kurative. Djathi Mishavinë është i njohur për Kelmendin, por është lidhur më ngushtë me zonjat e Kelmendit, me zonjat e shtëpisë të cilat janë përpjekur gjithmonë brez pas brezi të atrashëgojnë nuseve, vajzave apo mbesave procesin e këtij djathi. Qumshtin e kulloj, në qoftë se aja ftoh në atë gradën si e do, me nxejmë deri në 35 gradë, i hedhim i laqin, e lam një gjysoret, pas një gjysoret e presim me thik, në kuadrate shumë të vogla, në mënyrë që hira e ti të dalin sa më mirë, pas i e kullojmë, e hedhim në plongë, i thomë na napo se kjo përdore të mënyrat nërishme, edhe i lamë 7-8 orë. Mas 7-8 orës e nëzirim prej plungës edhe i vem në një vend ku të ketë rezedili që të thahet. Ai djathi duhet thahet mirë, deri sa mës të ketë as pak ujë, dhe me thanë të ikin gjithë lagështira, pastaj e shtypim, i hedhim kryp në masën rreth 15% edhe e lam për 3 javë rresht. Mas 3 javësh, a janë shti gatshëm të përdoret për ushqimet e ndryshme si Mishavinë e direkt, mund të bëhet byrek, mund të bëhen pica, mund të përdoret për guzhinë në format të ndryshme. Në vitin 2013, Vis Albania dhe Kooperacioni Italian kanë filluar mbështetjen, rrugëtimin e këtij procesi Mishavine. Këti rrugëtimi i është bashkangjitur edhe FAO dhe Ministria e Bujqësisë në vitin 2020. Në vitin 2013, Mishavina është bërë pjesë e arka e shijes si një produkt unik, lokal, i lidhur ngushtë me territorin dhe me zonat rurale, por në rrezik zhdukje. Në vitin 2015, është krijuar Presidium i Slow Food për Mishavinën, i dyti në Shqipëri, që do të thotë, grupi i prodhuesve të Mishavinës kanë miratuar një protokoll për të prodhuar këtë produkt. Në vitin 2016, është krijuar dhe regjistruar logo e Mishavinës, ndërsa në vitin 2020 është regjistruar Mishavina si tregues gjeografik. Treguesi gjeografik është një hap i rëndësishëm i vlerësuar nga Ministria e Bujqësisë. Është një hap drejt integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian,
sepse nga njëra anë vlerësohet produkti dhe nga ana tjetër vlerësohet dhe krijohet një lidhje mes konsumatorit dhe prodhuesit. Nga viti 2013 e deri më sot, Mishavina ka patur një rritje të prodhimit, fal pikave të sipër përmendura, por pa humbur asnjëherë autenticitetin e saj.